Shqipëria është partner kyç për stabilitetin dhe përparimin në Ballkanin Perëndimor, si edhe një zë I fortë I mbrojtjes së Ukrainës, tha një ditë para vizitës së sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken në Tiranë, zëdhënësi I Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller. Në një konferencë për mediat ka dhënë disa detaje në lidhje me agjendën e zyrtarit të lartë amerikan. Blinken do të riafirmoj fuqinë e marrëdhënieve të Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë. Shqipëria ka qenë një zë I fortë në mbështetje të mbrojtjes së Ukrainës dhe ishte udhëheqëse parimore gjatë mandatit të saj në Këshillin e Sigurimit të OKB-s dhe si kryetare e OSBE-s për vitin 2020 perëndimor. Më herët në një bashkëbisedim me gazetarët shqiptar dhe gjerman në lidhje me vizitën e Blinken fillimisht në Shqipëri dhe më pas në konferencën e sigurisë në Munich, ish ambasadorja Jurikim, e cila aktualisht mban postin e zëvendës ndihmës sekretare së shtetit për çështjet e Evropës dhe Euroazisë në Departamentin Amerikan të Shtetit, zbuloi disa detaje. Do të jemi në Shqipëri për rreth 8 orë dhe do të jetë një ndalesë që do të fokusohet në të ardhmen e Shqipërisë, në të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Jurikim konfirmoi se agjenda parashikon një takim bilateral me kryeministrin Rama dhe presidentin Begaj. Do takohemi me presidentin Begaj dhe një takim bilateral me kryeministrin. Në ndërmjet do të kemi një takim me rreth 100 alumni të programeve të SBA në Shqipëri. Eventi do të mbahet tek piramida, një monument I komunizmit, ndërtuar në vitet 80 si muze e diktatorit Enver Hoxha, por që sot Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Fondin Shqiptaro-Amerikan e rindërtoi dhe e shndroi në një godinë për teknologjinë dhe inovacionin.